Europa është në rrezik dhe siguria saj kërcënohet nga aktorët e jashtëm. Kështu shpreh presidenti Francës Emmanuel Macron që takimit me homologun e tij gjerman, Frank-Walter Steinmeier, e para një presidenti francez në 24 vjet. Macron ka një parashikim të zymt për të ardhmen e Europës dhe si rrjetoi kërkon që të ketë një bashkëpunim pozitiv në zgjedhjet europiane të qershorit. Unë mendoj se ne po përjetojmë një moment në Evropën tonë që është ekzistencial, sepse unë besoj vërtet se Evropa jonë mund të vdes. Ekziston një formë gjepsje me autoritarizmin që lind tek vetë demokracitë tona, e cila gjithashtu shën nacionalizmin dhe ekstremet e tjera në kontinentin tonë. Emmanuel Macron i bëri këto komente duke folur së bashku me kreun e shtetit të Gjermanisë, presidentin Frank-Walter Steinmeier, në vizitën e tij të parë treditore shtetërore. Macron kërkoi më tepër mbështetje për paqen dhe forcim të sovranitetit kombëtar. Gjatë vizitës së tij shtetërore në Gjermani, Emmanuel Macron i rezervoi fjalë të ngrohta mikpritësit dhe hodhi poshtë pretendimet se marrëdhëniet mes dy vendeve kanë filluar të dobësohen. Të jesh në anën e paqes sot do të thotë japësh forcë ligjit, paqe por jo kapitullim. Paqja nuk është braktisje e parimeve. Ne kemi parë shumë shpesh këtë konfuzion në debatet kolektive. Paqja do të thotë mundësosh një vendi të mbroj kufijtë e tij dhe sovranitetin ndërkombëtar për të ndërtuar një paqe të qëndrueshme. Ne do të kishim braktisur mbështetjen ndaj Ukrainës kundër Rusisë, të cilën e mbështesin të gjithë nacionalistët në vendet tona. Dhe për rrjedhoi, historia nuk do të kishte qenë e njëjtë. Pretendoi presidenti francez, i cili premtoi më shumë mbështetje për Kievin. Macron është i vetmi i huaj i ftuar në festën e demokracisë që shënon 75 vjetorin e kushtetutës gjermane në Berlin.